Raif. Raif. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا. وبعد، فلدرمت ماضنا الله تبارك وتعالى دير صا أيدك ناتشت مني إذا حمد فلندرم زوت التون إذا بست كناتشت مني
Hamd dhe falënderim Zotit tonë që meriton lartë madhëria e Tij. Pastaj bim salavat dhe selam mbi më të ëmbëlin dhe më të shtrajtin, mbi më të bekuarin e më të dashurin tek të gjitha zamrat e muslimanëve, bi Muhammedin alayhi salatu wassalam. Emri I Tij shumë I ëmbël, personaliteti I Tij edhe më I ëmbël, suneti I Tij na më ëmbël se sa mjalta. Fjalët e Tij krejt mjalt, alayhi salatu wassalam. Dhe mbi shokët e Tij, të cilët ndaqën rrugën e Tij, burra dhe gra, dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë ndjekur dhe e ndjekin edhe sot të kësaj dite deri në këtë moment dhe deri në ditën e gjykimit. Pastaj të nderuar vëllezër musliman dhe motra muslimane, jemi të buar në këtë tubim mendoj se të rrallë dhe të veçantë. Nuk të bohemi shpesh kësa mëgjlise dhe të bime. Andaj ja vlen që së pari t'jem falenderus Zotit që na ka mundësu të bohemi dhe të mblidhemi në këtë vend. Dhe së dyti të jem paksa sabërli dhe dorimtar, sepse si duket fundi këti të bimi po jafrohet. E unë mas pak t'i kam qef me më lëviz poshtë të naltë kur flasë. Kush dënë me dal jashtë poshtë Zote, asë një mësë rëni, por që ata që rrinë zhuru mësë mbëni. Edhe t'in kafa t'je mësë qitas, mësë shërbes sen dënjet Zote dhe t'a kryon. Pa regull nuk ka, do t'me pas e ren, e regull, t'i lirë me dalë, të lirë me hy, por ai që hyn le të jetë I disiplinuar. Allahun xhenet ju qoftë, nuk jena në pazar, po jena në mexhlis ku shumë shpresojmë te I madhi Allah. Shumë shpresojmë e nuk e dim çka bën Zoti me ne as me ju. Shumë shpresojmë që ta gjojmë sevapin e Tij, do me thonë këtij mexhlisin ditën e gjykimit, se pasha të madhin Allah jam shumë I bindur. Edhe ata që kënë para meje, edhe këta që vinë mas meje, edhe këta që janë për para meje kështu, nuk kanë ardhur për dynja, as për amin, se sa as për në vina, as dynjani. Por kemi ardhur për sevap dhe për ditë, dhe kemi ardhur për fitu njëri prej tjetër. E ne e themi ata që në letësan Allahu, ashtu që shë thanë ata para meje që ka o letësaj Allahu. Kujt I pëlqen dhe kush e pranon, Zoti e bekoft dhe është përbleft dhe ndëroft. Por kujt si pëlqen, është I lirë me marrë e me hudh me gjumë mas shpine, apo me lanë me hikit vesh, e me dalë tjetërin, nuk kem të drejtë ja obligojmë asgjë, askujt. Jena musliman dhe jem pjestar të dinit Islam, e dini Islam I madh, pashat madhin Allah, shumë I madh, dhe shumë I shtrejt, dhe shumë I ëmbël. E qifti jim dhe bashkë me ju është e pamundur ta zbërthejmë dhe ta komentojmë, ndoshta thuaj, në mënyrë të duhur madhështinë e kësaj feje të madhe. Nuk kemi ne çfarë do feje. Ne mund të jem Laraman kontekstin e gjënahave dhe sevape punëve të mira dhe të këqija, por dini jo nuk ka laraman. Ne mund të jem edhe ekstrem, por dini jo nuk është ekstrem. Ne mund të jem edhe shumë të lodhët, zajf, të ligjë, por dini jo nuk është I lig, nuk është I zajf, është I shëndosh. E dini është I madh. Andaj edhe musliman duhet me qenë të mëdhej, sepse I përkasin festë madhe, dhe kanë pejgamberin e madh, dhe kanë Kur'anin e madh, la ilaha illallah, hala dhe mëtej,
dhe do të vazhdon kjo hala dhe me të idejnë kiamet. Njerëzit u kanë lakmi, njerëzit të fjala jo muslimon, pse keni këtë Kur'an, dhe pse keni këtë din të madh, e nga një herë mas paktini mburremi dhe krenohemi dhe lavdrohemi me këtë Kur'an të madh dhe me këtë din të madh. Pra feja jonë shumë e shtrejt. Dhe me momentin që çka të mendja se të çka është e shtrejt, dhe me thonë ja vlen me u kujtu, me analizu, se çka do me thonë me qenë musliman, dhe me shiju këtë islam. E ky islam dhe kjo fe, për pas që është e shtrejt dhe e madh, është edhe shumë e ëmbël, dhe e kajshme. E ëmbëlsirën e saj nuk mundet gjithkush ta shijoj. Për atë arsye ne sa do që mundohemi me atë modestin tonë shumë të thjesht, me i bin të tjerë, se kjo fe është e madhe, thash edhe në fillim nuk po arrin, por është edhe fakti tjetër se qysh me bin dikon sa i madh është kjo islam, kurse ai nuk e ka shiju këtë islam. Qysh me bind atë qysh unë jam i bindun edhe ti se kjo islam është sani më i shtrejt dhe më i ëmbël që e kemi. Dhe se me ëmbëlsirën e madhe të këtij islame që përjetojmë në shpirtin ton, krejt dunjan me na qit në një anë dhe islamin në një anë, ne zgjedhim islamin. Dhe se me këtë islam, me ëmbëlsirën dhe kënaqësinë e madhe që përjetojmë këtë din, Allah mos na sprovoft, por çfarë do sprovën këtë dunja që i ndodh. Nëse shikojmë historinë e muslimanëve, e gjithmonë për të treguar diçka për madhështinë e kësaj feje, po dhe për muslimanët e mirë dhe të sinqert, dohet sjellim shembuj dhe fragmente nga burrat e mëdhej, sepse burrat e mëdhej emrin e kanë të mëdhej, e me ka një madhë nuk është lehtë. Burra ka pas, apo njerëz ka pas dënjaja shumë. Kërkush nuk e di numrin tyne pas të madhit Allah, por për i krejt atyne burrat mëdhej, nuk ka pas shumë. Nuk ka pas. Burrat mëdhej, emrin e kanë të mëdhej, dhe ja vlen me mësu historinë e tyne, biografinë e tyne dhe me ndjek rrugën e tyre. E burra më të mëdhej, se sa pejgamberi alayhi salam dhe shokët e tij historia nuk njeh. Alayhi salatu wassalam nuk ka thash çdo vështirësi dhe sprov që na godet në këtë dynja me ëmbëlsirë dhe kënaqësinë e islamit lehtë të përballojnë. E në këto rast, këto qaste, po edhe në këto raste, na kujtohen shumë prej tyre, ndërta kalimthi dhe shpejtësi. Bilal Habeshijun, atë rob të Zotit i cili për nga ngjyra ka qenë i vrokt, por për nga zemra, la ilahe illallah, me i bardhë se sabora. E njeriu nuk qyret në lëkur dhe në gjyrë dhe në ratës dhe në këmbë dhe në gjuhë, por shikohet në zemër, se çfarë zemre ka, e çfarë dini ka, e çfarë karakteri dhe ahlake dhe sjellje morali ka. Të gjithë dini tregimin e Bilalit, e kush nuk e njeh Bilalin. Përvujtjet e tij, përvujtjet e tij, Allahu kënd më se sprovoft. Dhe kërë kanë pyetur mas andej Bilal Habeshijun, a bën me na tregu të neve qysh arrite me i përballu gjithë ato vujtjet mëdha, gjithë ato tortura prej krerëve
prisave Mekkas i dhujtar pagan, të cilët çdo të zezë që kujtonin e ushtronin çdo dhunë në trupin e Bilalit. Dhe ai derisa në fund ahadun ahad, ahadun ahad, Allahu është një, Allahu është një. Më shumë nuk i punon goja, por këte nuk ndalet. Thët ai bekuar radiallahu anhu, për ju të regoj qysh i përballova. E krahazova dhe i sjellan peshoj. E sjellan peshoj knatësinë dhe ëmbëlsiren e imanit. Dhe e përziva me vuajtjet dhe dhimbjet dhe të eftit, dajakin dhe rrahjen dhe torturën e madhe. Edhe kur o përzi kjo me këto, ja mund të knatësia ndaj të madhet Allah. La ilaha illallah. Ja mund të. Trupi dhem, por shpirti knaqet, sepse din për çka po torturohet dhe maltretohet. E ne burra si Bilali kemi pasë në vazhdimshmëri deri sot dhe kësaj dite. Burra si Bilali, deri të një plak i cili frik ka vdekur, e shembujt janë të shumtë, por koha nuk premton. Thot, në vitet e 50-ta, umra një komandant i gjandarmeri serbe, Jarankovicit, komunistav, umra bëks dhe me thej dhëmt, e mërëdzaj, unë dhëmt i hamra i përbiva, dhe majta gojen mshel, mës me pa aj që mu mi ka thy dhëmt e mës më knaq. E jo me kukat, e me vajtu, e me përtit. Imani ti e ka buktohen. Asë gjë tjetër, imani i madh, kur përzihet me gjdo sfit, gjdo sprovë këtë dunja e atë i kalan. Zatën, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, dhaqa ta'am al-iman, man radiya billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam nabiyan wa rasula. E ka shijuar ta'am al-iman, shijen e imanit, knatësin e imanit, ëmbëlsiren e imanit. Ai i cili është i knaqur me Allahun për zot, la ilaha illallah. Ai i cili është i knaqur me Allahun për zot. Jo vetëm Allahu me qenë krijues, por ai është Zoti jam, ai është Zotni i jam dhe unë jam Rabb i tij. Dhe se emri i Allahut, sikurse në çdo qeliz, çdo porë të kurrës tam, e çdo frimarje, e çdo tik-tak të rahur të zemrës, sikurse aty është fjala la ilaha illallah, dhe ka depërtue një pjesë e imanit. Po, e mesele madhë është me thonë, Zoti jam është Allah. Sepse me thonë, Zoti jam është Allahu, dhe me thonë ti nuk e Zot tjetër pës Allahut. Dhe nuk e adhuron askënd pës Allahut. Dhe nuk e madhuron askënd pës Allahut. Dhe kërkon nuk e dën ma shumë se sa Allahut. Dhe pe kërkuj nuk turprohesh ma shumë e nuk marrohesh se sa prej Allahut. Dhe prej kërkuj nuk ruhesh ma shumë me të ponë gjunahe e më punë këqia se sa prej Allahut. Dhe krejt jetën tanë ja dedikon dhe ja kushton të madhit Allah Azza wa Jall. Po, Islami sa një madh e i ëmbël e i shtrejt. Në lidhe me këte pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, thalathun men kunne fihi wajada halawat al-iman, ai që i ka 3 gjëra ka për ta shijuar ëmbëlsirën e imanit. En yakun Allahu wa rasuluhu habba ilayhi mimma siwahuma,
me dasht Allahun dhe pejgamberin e tij më shumë se sa krejt dynjan. E kjo temë në veti pa shatë madhe në Allah, që kemi nevojë me eduku vetën shumë, sepse ne të gjithë themi se domi Allahun dhe domi Resulullahin alayhi salatu wassalam, por në realitet sa e dom. On yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Dhe me dasht vllaun dhe motrën muslimane, me dasht muslimanin, jo për interes të dynjas, por vetëm për fjalën la ilaha illa Allah. E kjo dashuri inshallah na ka pru neve në këtë mejlis, këtë tobim. Dashuria për Allah. Jo për interes të dynjas, sepse shkon interese dhe me të shkon edhe dashuria, por dashuria për Allah. E mundohu me pas sa ma shumë të dashur për Allah. Mundohu krejt që i donë mi dasht për Allah. Po dhe kur të urresh dikand me urrejt për Allah, dhe është meselin vetë. Po, me dasht vllahun muslimon, për me shiju knatësinë e imanit. Për atë arsye më shumë ne kënaqemi me vëllazni, shumë herë se sa kënaqemi me familjet tona. Kështu ka thënë Hasan al-Basriu, vëllezërit tanë janë më të dashur tek ne se sa familjet tona. Qysh bëhet kjo punë? Po bëhet. Thot, familjet tona na kujtojnë dynjan, gruaja ta han kryt ta han, e fëmija ta hajnë edhe shpirtin krejt, e qesin të i shpisë. Po, ndërsa vëllezërit tonë na kujtojnë ahiretin, la ilaha illallah. Vëllezërit tanë janë më të dashur tek ne dhe mbane mend, vëllezërit tanë janë më të dashur tek ne se sa familjet tona. Nga se familjet tona ne kujtojnë dynjan, ndërsa vëllezërit tanë ne kujtojnë ahiretin. Ne kujtojnë ahiretin. Për atë arsye një mejlis të mirë e bën me 2, 20, 30, 300 vllazni, tan jetë, tan vitin ndoshta se harron, derisa të vjen një mejlis tjetër, sikurse ai apo një nej apo më e mirë. Ndërsa me familja rrin për ditë, por nuk e ndjen atë kënaqësi të veçantë. E Zoti mos e dhash me në çmu familjen, nuk diskutohet, por fjala është për vlerën e madhe që e ka lidhja vllazërore dhe se si ky din i bashkon muslimanët. Po vëllezër musliman, ambëlsira e dinit Allahut azza wa jall e bëri edhe shërptorën e vajzës e Firaunit me u përmend derisa shërptore. Emni shërptor është i ult, por emni nuk e ngrit njeriu e ngrit karakteri dhe veprat e mëdha që i bën. E thash më herët se njerëz ka pas shumë, por njerëz të mëdhej nuk ka pas shumë. E prej njerëzve të mëdhej është edhe kjo bi, edhe kjo fisnike, edhe kjo nan, edhe kjo shërptore devotshme, aromën e së cilës edhe bijve të saj e ndjeu pejgamberi alayhi salatu wassalam kur shkoi në Mi'raj te Allahu azza wa jall. Dhe i tha Gjibrailit, unë po shijoj një aromë po e ni shumë e bukur, shumë e mirë. E kujt është kjo erë, kjo aromë ja Gjibril? Tha kjo aromë është aroma shërptore së bijës së Firaunit dhe bijve të saj. Aroma shërptore së bijës së Firaunit me një erë kaq lartë në qiell, dhe me thonë pas ka qenë një grua e jashtëzakonshme. E ne kemi gra mrapa dhe kemi gra të shtëpia, por sa i kemi sikur se shërptoria e bijës së Firaunit. E sa i kemi si Mirjemja alayha salam, e sa i kemi si Khatijja, e sa i kemi si Aisha, e sa i kemi si Fatimja, gruaja Amr bin Abdulazizit, edhe kështu me radhë. Po. Thot pa tërgëm të lutem ja Gjibril,
Qka është ngjarja dhe tregimi i kësaj gruaje dhe fëmijëve të saj që aromen e tyre po e ndjej lart në qiell. Thot një ditë përderisa shërptoria ishte të ja kreh lakt bije së mretit të dunjas, bije se Firaunit i ra krahnin tokë. Dhe o gërba me kap krahnin dhe tha Bismillah. Bismillah, çdo sen qatë e kapsh e qatë fillesh punë të mirë, thuj Bismillah, se punë t'ja bohen nëmën Zotit, ja nëmën dreqit, e të thuj nëmën Zotit, Bismillah, nëmën Zotit, aje zoja ullur, dhe për thët, nëmën t'kujt, nëmën Zotit, e ki fjallën nëmën babës tem, tha jo, por nëmën Zotit, Zotit babës tonë, Zotit tem, Zotit tonë dhe Zotit gjithësisë. Tha pse ke zot tjetër ti pas babës tem, la ilaha illallah, deri në kitë deregje dhe në kitë shkallë, kanë arritur njerëzit me thonë veti Zot. Kanë arritur, ke tha ti zot tjetër pas babës tem, tha po Zotit gjithësisë, e me i tregu në babës, qka bën ti, kur gjumë tregoj babës. Dhe i tregon aje babës vetë dhe babës e thirrë shërptorën para vetës dhe i thë te o i bi, a ke zot tjetër pas meja? Tha po, zoti jam dhe zoti yt është Allahu Azza wa Jall, la ilaha illallah. Tha po kthehesh në fen ton, më konsideru